Ke plazhi, ja futi një 2 orë gjumë në vari karin, ish, ajo të prit ke plazhi. E ka për të ma kari për të. Tjetë një gocë e mirë, ja qi motrën pje dhe pres në aeroport. Si me Turina s'ki që do në shoku. Sa mama ka dështu me divorcu me kalamaj, vari karin, po si ta pëlqitje. Si ja më gjela pa lek o kar. 80 ca dollar pas kënë gjujt. Si ja motrën pjesë ma qiu zoti nonën me kallam. Po pak në si ka sa lek, ato lek që janë o bisht mi jape. Ka me atë sa ke Paypali djalit vet, ka jo ka adresa djalit vet që ma dha që mu bllokue me 30 ca mi, me 37 mi, ka fut lojnat e kalamajve i kopili, ko pjedh ropshi, ja qifsha mamin pjedh. Ka fut shota shi ai, a kupton, foto me kështu me lodra, me kalamaj. I ka me atë sa lek aty një 300 e ca dollar, se s'më pa mi trejk, vetëm 200 dollar më ditë. Kam pas një 1000 e ca. Sa më hangër bukë pi, se ula me hangër, s'ma dha pidhja motrës. Miku mori kartën e bankës, që kishe lekët e mia nda. Qa bukari, s'kam hangër, vetëm një herë më gjithë s'kam hangër, nuk është të shokt. Që jetoj me të në ka dreka, ka ora të një kështu. S'pa e shoh burr ku është pidh motra burr. Se më ka stresu. Se ku pidhin e motrës ka ndalu rëpqimja. Pa vari ka e femna kështu është për pidh motra, pidh s'di ka shkon. E ish më kërës vari ka e në burr, më ka morë lekë të rëpqimja, kam pas kalu nga Paypalin kartë banke. Miku su mërzit, talla karin me ta, me rëpqimen. Talla karin me ta ishi i pidhi i mirë, u mërzit pse unë a kupton me i fjalë, i thash është më e mirë, jo ti si je më e mirë, nuk i go rëpqimja, më lam tavolinë. Miku pidh ropsh, s'di kam hupi se miku shpejt e shpejt. Më ka morë lekë motorqimja në kartë. Am të aprit pidh ropshën, po s'më dha lekët se i tërheka se ka kartë banke, i tërhek më jep kesh. Po s'mi dha, iku pasaporta, ngeli këtu në Barcelonë, ja qiva motrën. Një i ters më burë rëpqime. Po shivo Kris se do hapi mi jam përgjigje në Instagram, ja qifsha motrën. Se do hapi PayPal vetë, do i rregulloj vetë o bishat, rrege vetë lekët unë. Unë justifikoj, unë s'kam çfarë me më thonë, se unë e kam TikTokun tem. Të hapi PayPal vetë, unë këtë, ka, të kjo, të kjo këtu, ta lidhi me nej kartë bankë, nej gjo, të bëj nej gjo, vlla. Se na u rrujt kajt, u morë me lloj rëpqimesh. Qifsha motrën pjedh. Më ka ik truni. Okej, Krist. Ka ble buk, ka ble pidhin e motrës vetë. S'ma kari, lekët e mia të mi japa, ja me pi verë s'ka jo. E unë të nejtë si pidh ropshën. Të nejtë na për rrugë botës, të prit atë pidh ropshe. Jo, si ja kam qi motrën pidh. Të më pi venë mua, e venën e pin me mua, jo me më lënë mu në tavolinë me mik, më tallë pidhi me lek. A do më hanga kullorën për rrugë mu, si pidh ropshe. Kam kanë fjetë, okej. Po do vijë, po se s'ka kam ikë, se ka orarin, ora të shku 12. Ajo dhe 2-3 orë maksimum do t'jetë në aeroport. Ja be leket mua dhe natën e mirë. Edhe 2-3 orë maksimum do t'jetë në aeroport ajo. Në orën 2 ose di kur e ka me qenë. Se di në orën 6 nisët avioni. Ike ja 2-3 orë para rëpqimja. Edhe ta qifsha rracën. Po nuk më hyn pu mua i kodi kartës, se atë kartën aty, se atë kartën ja kam kodin, nuk s'ka problem ajo më duket, po. Kjo më ka dhënë një kod, më ka dhënë një kartë tjetër, më tha na këta tha. Edhe isha të me taksi unë, ku isha të ardhur sot tu, në dregët, tha mu një jepi lek, tha se ka do të ketë lek, s'kisha si lek më, erdhi pastaj i paguaj vetë ajo. Tha ko ç'kaj tha ti në Angli, tha do ta aktivizoj, tha mua ta kesh për vete. Që duket kartën, kështu hapi këtu 25 euro bon. 25 euro. Mos e mbaj thot me vezë të bën një gjë, ta karin. Që duket kartën, kështu hapi këtu 25 euro, bon hapi këtu qenë ajo nikel, si quhen ato kartët, vari karin. A kupton, edhe ajo ma lek mrena, e lidh me TikTok e me çfarë dush. Unë thash se është aktive kjo vari karin, ka në lek mrena në i gjoa, lidhet direkt me ma bo gati. Që duan kjo kjo s'është e bo me gati ish. Këtë shkoni këtë pakino, një si puna kësaj, kjo si kjo, kjo lloj marke, markë tjetër, 25 euro bon. E rregullon me telefonin, me gjonat, e lidh me telefon me çfarë dush. A sa kollaj hapet unë Spanjë kartat? Hap Revolut, thot tash, falas. Po mër burr, po e di mër burr. Po ma ka, o jam kar, o jam njëri i trash, mër, o jam pallkar se kam bo burg. Më ka marrë zoti më qafë, o shoku, se kam bo të në të burg, nuk më i vesh. Po unë s'kam nevojë për asnjë mër bish. Unë hy që tu, a kupton, pap, pap, 200 euro, 200 euro, i tërheki, i më i vet, i bëj vet. Kam gjerë t'ju lut karin miletit. Po e gërë burr vari karin. T'ju lut mi karin miletit, tani rriun të vuju me gjanat e mia. Qifsha motrën pjellë, po kam bo gjithë atë burg s'më i vesh o burr. S'kam as nerva, jo se s'më i vesh. Se pak më i vesh, po s'kam nerva. Ka vu thot GPS në pasaport, qa thuar, qa fshakarin. E tjera kar kujtim. Sta qiva mu, mos ma qa live-in dy herë, se ti qiva rëp. Po s'ka lek me mor hotele e pjedh ropshe, edhe ka se i ka të karta rëpshimi. Po jo se ka robot to, o bish, ka pasaportën. Atë më të qifsha rëp, sa disa afër ashtu me detin, se deti qëtu është o burr. Ti një kull, thanë këto është. Sa kulla ka ty vari karin. Ama sa që ke pjedh motë shumë. Se nga me gjama të zi. Ja, se nga pjedh ropshi. Tha, sa ta shifsha, ku je më qifsha motrën, qifsha rëp. Ku je qifsha racën. Einen in der Nähe von dem Campus. Sa holandeze ka ashtu. Unë kësha pjedhin. Si më la qia pa fitua si gift sondo o kar. Hangra karin sonde. To morë me këtë rëpqimin. Kishe shku 20.000 vetë, kishe ikë pashaportën më në pjetë rëpët vetë. Hajde më të qifsha motrën, ku je, o njëri digjenerum, o të qifsha, po ti do vish e karë, se ti edhe pak, do ikë se ke avionin, ti do vish se do vish, a pse po më vano mu se do më ikë, o s'do më nejtë më me ty qifsha me të prit, ta qifsha motrën, njëri vari karin, po sa mama kapi si kjo, unë kjo sa ka iden, mama po mama dhe me byth dhe me shal, jo mama pa byth pa shal, fshar pro ftyra, se ke pak edhe gjoksin në vari karin. E ke brend ke hoteli. Ku e peti? Në ta qifsha motrën tjetë. Ka erdhi më rëpqimi, ka ardhë me taksi këni. Tja qia ta rëp. Shështrime. Ja pe legët. Ta qiva rëpt. Habe qëtarë, ka. Gracias. Thank you. Sharap, du hapka me buton dhe kjo pjedh ropsh. Muchísimas gracias, señora, no te puede dar. Bienvenido. Muy bien. Ah, se pjedh së tamë, qifsha rëp. No, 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 gracias. Po, më është ke hoteli, është sipër. E kenë dhonë, pa. Qifsha motrën, qifsha rëpt. Po poshtë që është ta qifsha rrasën, pse i morë lekët, pse i ke? Pse i morë lekët e mia i ke? Qeveria unë pa edukat me ty. Tu qifsha rëpjanet, se rëp qime theme, qifsha rëp. Bjeri lekët e mia t'ikëm punë time, po desha me marrë pashaportën. Hec. Jep lekët ose për kokë familjes të jep pashaportën. Do mi dhon lekët apo jo? Lekët që ke pas aty, edhe lekët që kemi kalu ke karta çun, ajo ke adresa çunit tat. Po kaloj tani. Okej, do të kalojnë ato. Bjer lekët i që kem llogari aty. Hajde, se s'rriu me 4 euro, s'un ta qi motrën. Hajde lale, se s'kam unë. Mos pa pyes. Po po në live do rri, qi rrop në pjesë, ta jep pashaportën. Për kokë familjes të jep duke për të ne. Akoma je në live më. Po pse ti çëshë të boti? Po unë hoshet pas. Po ti çëshë të boti? Ke respekt për mu? Po. Ja ta mbyllun live-in. Na. Në qaj më ku po më hakari. S'ka o bisha me mu së të ashtu unë. O shoku, unë kur kurse ja bona, se ja plecova të shije nonës time, a kupton se duhen lek o bisha. A kupton, s'ma kari fare për zyshën. Ku nona ime që më ka majtë në bark edhe ka vujt gjithë jetën me mu. Po jo zysha kurvë që vje vetëm për karge unë. Shi motrën pjellë. Po e di më se është në hotel. A se mbylla live-in unë në hotel që është edhe unë. E ku e ka pashaportën. Tri e për në pjellë motrës vetë, se në orën 2 në 3 kam ik në aeroport me qenë. Tri e të shit haje karë me dhamë. Edhe unë tani shkoj presi bilet dhe i janë ku kam pas me ik, e natën e mirë. Hajt, qifsha Barcelonën e karit, me gjithë Spanjë. Shë Spanjën birë të bythës. S'mi dha për lekët, i kam prish, tha, kam pip, tha mu. Thash, trishi biri lekët, thash, i ke pi, thash edhe lekët që kemi morë ke quni jot. Se janë 300 ca dollar, 360 dollar. Ke adresa se ma dha kjo mu, se e bona me 300.000, me kështu me 30 ca mijë followers, tha. Ha, s'më ha kari, iko, unë i thash, ti jep shlek si jep, të kam qi rëp, thash, e të qifsha motrën. Ja fute i shkërën asaj karrike rëp qimes. E rrotllova dy në vend për shtëpi, natën e mirë. Ju se janë grisi pastaj, unë kur shkojnë në aty ku duhen. Se kjo s'ka që du mo, unë janë grisi, sa kupton se kjo e ka ngel tu të në Barcelonë. Sa të morë pashaportën, karin pi dhe pi dhe im karë. Ose mund ta bëj kështu ajo me check-in biletën, ashtu se kërkojnë pasaportën, a e kërkojnë pasaportën ku hynë në Angli? A ja duan pasaportën ku shko për Angli jo çuna? A si lloj gjynau? A si lloj fare se bona be familje, thash po si dha lekët ajo fare. S'munde me tall pidhin me mu. Po ku e lejnë në Angli ata, se as ka pasaport. Po lejnë ambasadën, vari ka, mi fjalë, do një 3-4 ditë ajo. A e do një 3-4 ditë. Ha ka një 3-4 ditë. Ke guapa. Sha bythën byth madhe. Ma shumë, a ka me nejtu në Barcelonë? A kanë mi ato lek për hunq? Klasik kari, mu në rritë qëllimin tim. Ato lek që mi mori, unë janë zërë për hunq. S'ma kari fare. Për lek s'pysë një i fare, s'më rrut kaj për një gjallë. Ja pagun thot ambasadat e gjitha në plasi kari. Ore këtu a do rrihen në Barcelona një 2-3 ditë, do së relatet. The duan, se do morë hotel ajo bish. Do morë hotelin e karin pi dhe pidhim kare. Ah. S'munika ja sondi herë sik dot, po iki ikën nesër. Kam i dhënë lek asaj bebesitas, bebasita, si e ka, mamasita, që i ma kalamajte, kari në pidh dhe do presi biletën, ne, do i qihet motra, do i qihen rëptere, jam mërë burr me lekët e mi, unë të ne si pidh rëpsh aty, me 4 euro më gjep të prit këtë pidh rëpsh ku është, miku më la mund të vërni, po unë ja qi motrën, ërë, njërë jem me qenë, s'më hakaj për ta zim grush, është një kërsa të thika, e je për zyshen, se se llogaris fare. E qi motrën pjedhën. Ma të qi me streje. Ti për që e fama, kisha 9.000 vetë, tha më live, më tha mu, ku e mbylla është parë. E, tha, unë e mbylla live, më tha mu, kisha 9.000 vetë më live. Po më qif sharap, tha, shi, kisha 9.000 vetë, se për i me i kisha 9.000 vetë më live. Rri, rri ki live, si do ta hësh karin. Ku dola që tu, o kar? Sha motrën pjedh, ka i ka shtu o kar? Sha motrën mbi pjedhit. Ka të rrova rrugë, i shiva rëb. Pak në si ka sa lek. Euro në kartë, 365 dollar janë të TikToku djali veç e ma ka dhonë mu me pak followersa se e bona me 300 e ca mi followersa, me 30 ca mi followersa, janë gjithsej 500 kokra eurosh. More vesht, i thash, mi jep lekë të kartë qifsha rëp, tha jo po më duhet tha mik në aeroport. Lekë të taksisë thash moj qifsha motrën, tjerat me mi dhonë. S'kam tha tani ku shkoj në Angli. E po më plasi kari, thash rrisi pjedhë rëpshe pra. Ta kishe pyet bythën mirë, më lekët e mia s'mu i prish dot. Unë qi motrën. Unë ta qi familjen. Lekët e mia s'ka shoku. Me lekët e mia s'mund të ta nuk ta do të kushkarim. A kur me mu ta të pi, okay, harxhoj. Ja, vetëm nga ja me ndal mu të mësërollat, mu kështu, na për rrugët e Barcelonës, unë ja qi motrën asaj. A, unë ku mërzit me familjen time, s'më plas bytha. Le ma për kurva TikToku. A ka bateri kush? Unë, unë jam fiks o bisha. Te pas ka qi, ma ka qi karin. Pashaportën jo me nërë familje që ku është. S'me pashaport ajo, pa dhënë lekët. Ti gjej ku dojë, qi e motrën e vetë, ti qi e rëp. A është më live tani, t'ju thujë njerëzve, qitë një men, t'ju thujë njerëzve më live tani, kush mi qënë 100, sa i bjen, 100 euro, 100 euro m'ja qu në kartë, plus 360 i tërhek ajo, si i tërhek, ka drejt mi tërhek me Paypal, ke adresa qunit vetë që e kisha unë që e bona me 30.000, t'ja kërkoj në njënë 100 euro tani, t'ja kaloj në kartë, t'i tërhek e cash, mi jape mu 50 euro ja kam falë, t'i marrë për taksi, mi jape i qinshën, plus lekët e djalit të djalit vetë, të adresa djalit vetë, i jep pashaportën. T'ja kërkoj njerëzve tani. S'më ha kare, më kam po bion, po s'më dha lek mu cash ajo, me mu s'ka punë. Për dy dit e merë thot, të re thot vetëm e lajmëro thot të humbur dhe i del. Po mirë, a vun, a ka me vujt më, por unë du me vujt qëto, a vun qëto, jam Barcelonë. S'më ha kare, mu se pashaportën e qetë. Si i ka që ky vend si ke Volga në Durrës, ka në i pjesë. Është i vend Volga në Durrës, është i muri. Ku hypen si për ka vila Zogut. E di që është atë. Ka arë me të ba goli, për qa goli ka me ba mua jam mërë po. Na në motra si dhe goli. Mu vetëm karin ma hanë. Si i fusit ndru me shtetit me sekonda. Pa, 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 pa. Më shef në shtet tjetër. Si edhe live me syshën as me karë. O, karë, më djerësit e ka marrë shparë 20 minuta në kamerë deke, hoteli m'ja moshit pashaport rëpqimes. Pjedhë mota, si isha bon djersë korrizin, qia rëp. Motërqimja. Ka për lidhë, që mi lidhë asaj të jatë e donë e rëpqima, por. Ma e lidhë, ma e qi. Ja dhash karin pashaportën. Ja ku e keni pashaportën. Ja ku e keni Britishin. Ko bëj be, bëj be, unë bisha. Kjo është ja shky, po thash hajt varikaj me që ato ardhë, po m'jep lekt. Ha, unë bona be, thash pas më lekt, unë ja qiva motrën. Shi kurva vogël se i ka bëllë, shivi kurvat e vogla. Shi si i ka fut tangat në bëllë, tha unë kësha pjedhin. S'jetë kjo, kjo është si mushma, me që ta varikar sot. Pjedh none ma di se ku jam sa se di. Unë kësha tanga, shi si ka fut tangat në bëllë. Kalojnë edhe pa pashaport, po të kalojë më plastik kari. Plastik kari, unë di hapi punë, sa shkoj ta marr nga ambasada karin pjell. Plastik kari. Po s'leno çuna e, ku shkon e, tash i hapën një që ka qenë, kush është me pashaport angleze në hangët karin, si të bani gjithë si ditëm. Ku je për shembull tu ik ke aeroportin Barcelonë me shku për në Angli. Ata kërkojnë pashaportën si rregull. Unë e di se po. Se keq që kalojnë me pashaportë falsë që ja u kërkojnë. Po mër burr, ta kërkojnë, ty kërkoj pashaportën kësaj, s'kam, ku e ke, më pjellë motrën zet. Hajde të këthom prapë qif sharët. Sharracën. Ju blloku live, o sa më bëhet qefi. O që ma shpërthej karin. O zot i madh, ja humbsha zemrën, o zot qofsh na fal, o zot. O zot qofsh na fal, o zot. O zot qofsh na fal, o zot, o zot qofsh na fal. Qofsh na fal, o zot. Humbsha zemrën, o zot. Qofsh na fal, o zot, se ka zot për mu. Ka zot për mu, se s'mu mle mua jam me lekët e mia me 4 euro më xhep. S'mu mle mua me 4 euro më xhep, po shoku me lekët e mia. Jam rrit gjithë jetën me vujtje, me burgje, me sene, me skamje. Ajo rrit gjithë jetën e vet në Angli, o shoku, si ka mungua si gjë në mes të Anglisë. Unë rri gjithë jetën me vujtjen, u rrit na për burgje, me pa buke, me pa, kam punu qif mi që krysh kurve. Qif mi i vogël kam punu, kush e di sa plivita kam hongër, sa plivitosmi. Të punu na për shi, na për fryme, na për dreqe, na për... Po Po i bëj hakari, o bisa, ma prishi gjithë atë. As stërvitje, as i gjan s'kam bon, ja qifsha motrën pjellë. Ti i o vlla se kam punë tjera, më vari kajnë dhe merë ma të rëpqime. Sa i mirë që kjo skuter e qifsha e rëpt, që i kisha bo të hecë më ta. E kisha qifë të qifsha, pse pëse më këthuj kamerën. Që Që i bëjë unë ti t'ja shi motrën pjellë. Shkojmë pjellë, në se më haku jetë më gjitha. Ti Max, pa po. Qa merë ashtu të me të gjithë ai çon thotë, as mua, pa as më vdek familj. Kështu flet mama e vuna re botë. Qështu. Shia rap thash me jam të flet në gjumë. Rrezik për ta fut në një thik në bark. Qa të zet. Ja kanë mbyll profilin, po normal më burr, se ka pas me probleme. I kanë bo dhe këto report. I kanë bo dhe këto report e ka hëngër karin. Ua, qa vape. Shia motrën. Në djersi do ka. Faleminderit e çon e rujt Zoti për gisit. Respekte. Ja kena blloku, ja kena qip mi të veç, që i po të ki klajti. Ta qip ta futi kullë dukën, se që i shku. Zirë emrin bjemi, po i ka për vari karë. Rapqime, si ishme me hitë pashaportën të rrje si pjedh motën për Barcelonë. S'mund ta pjedhi me lekët e mia, se unë ja qirë të shtëpisë asaj. Me lekët e mia, ja, se më... E ti shpirt jem që ka hek kështu me mi morsh ato lek, me mi morsh të audiencë. Është ti se e kam dalë nga vetja, kështu qia, mos e kam kalu në depresion. Ja më mos gjuni kikë, s'ka gjë në rrugë sot. S'presh punë që më. Iga se më ta mbyll varikarën, iga ju rritë zoti, respekte. Iga s'u lodha me këtë telefon në dorë, nuk qarë kari. Shirat me gjithë audiencë. Se më duke se ku po bëj për audiencë varikarin. Qa pjella me nërë familje një dy pjella. E ke cifrë që nga spanjolle, ku e bët. Jam djersit me nërë familje në shpinë. Ja jam të dalë varikarën. Iga se u lodha, rëptë. Pashaport zysha qifsha motrën. S'dhej lekët, pashaporta për më pjellë motrës tate. Iga, hajtë respekte.